Reverendo Ernest Simoni, presbitero dell'archidiocesi di Shkodrepult, Scutari. Preghiamo per i nuovi cardinali. Padre Ernest Trosciani, diocesi Shkodrepult, siamo a Nuk ndodh shpesh të përballemi me një figurë të tillë, i cili pa vedjen tonë u shndërrua në një simbol besimi dhe mëshire. Ai është gjithnjë aty, duke shërbyer përulësisht besimtarëve ndonse sot në moshën 88 vjeçare. Është Dom Ernest Trosciani, personazhi që na bëri të jemi sërish krenar, personazhi që përloti edhe vet Papa Franceskun, për shkak të vuajtjeve të mëdha gjatë regjimit komunist në vend. Takimi me të në shtëpinë në Shkodër pranarës së madhe është i veçantë sepse i tillë është Dom Ernesti, i thjeshtë, karizmatik dhe me një memorie të thellë, duke na kujtuar gjithçka i ka kaluar kalvarin e gjatë të vuajtjeve, që nga mesha në ndërim të ish presidentit Kennedy, por edhe Burgosja dhe lëvizja e tij në burgjet më famkeq të komunizmit për mbi 10 vite në burgun e Spaçit. Reverendo Ernest Simoni, presbitero dell'archidiocesi di Shkodrepult, Scutari. Preghiamo per i nuovi cardinali. Kjo shpallje që emocionoi dhe nderoi shqiptarët kudo ndodhen, duket se e ka zënë në befasi Dom Ernestin më shumë nga të gjithë. Unë kishë thirë për i sanë që gjithë në konferencën botënore të kryetarëve të marfinëve të Moskës, 400 delegacione në kërën të feve, muslimane, katolike, ortodokse, hebreje që ishën ata. Të parën ditë me, e kanë me 18 shtatarë, taku presidentin Italisë, Matarel, najme me të triorë të majtë gjithë qërime, ditën e dytë të halen, i bërë me kanë me 19 shtatarë, më më që në Falinio, një 17 km për Asisit, me kardinaj me popull, folët dy fjallët e mija se konceptet të ishte fetar, pasha, pasha që vjen për Zotë dhe për përshimin e gjithë popullë pos. Ditën e tretë erë shenetjat papë në 11 ditë, u falë me gjithë delegacione, dy orë të ju falë me tanë, me të madhe popullë. Atë e shtu në sofrën refektori, ose medisa, si e thonë, e madhër, gjatë 1.7 vetë, në Asizi. Ata drejtuesit kishin nga një person, përshim e drejtu mu më tanë antë. Që kujtë dësarë. Po më përqojnë në rëvektori, më thonë, tua bandë jëtë. A, po, shumë e të i patërë në Stërshani. Ko, mas pak, vjenë më thotë, tu të një papa. Që më vjenë papa të? Po këta kërtenë të këtë patë me bosë. Atërë, erë papa, një kërë në gjastë ishte kardinal në Bartolomeu, i kishë olë të dokë që botë në orë, po thotë të më thamë. Edhe unë, në me të, të hangër, që një zditën, Po s'ma thaj gjithë fjallët, ashtë më shkotën për më të kurë, më ne më shë avancume, që me kanë 60 vjeqë o 78, për jam 88, që argohet, pa mështi si mazët më ka rrutë, e më ka shtetën. 4% në minetit dhe më thanë e meriti. Kujtë, Padre Ernest Trosciani, diocesi Shkodrepult, që amë, asë vësëshë synit asë beshve. Ne për të therapi këtë qëllarin në Facebook, në pathu, Padre Livi, jam lehës me të direktori 76 të marë posë që i direktor në pak e shumë, ekonomikisht e
është njëri më fort ka ka botë dhe vepra më të mëdha që ka kisha. Në 75 pas shtesë me gjeri, po më çet emrin aty u detyrova që më besu. Po prap, më duke si që mësu gjithmonë me popën të thjeshtë, pa nominativa të nalta. Bile edhe kur ardha për pistohet që më priti, falem nërë sfarë për ti, kërë ministri, a ke di gjanë, jo më mërë, shkëm di gjanë, mërë thamë, kërë ministri. Shpallja e kardinal Nderi për Dom Ernestin është patjetër një vlerësim, para i thotë se nuk parashikon që kjo të ndryshoj rrjedhën e jetës së tij. Ai pohon se nëse ka zgjedhje, dëshiron këtë jetë modeste dhe shërbesa ndaj popullit të varfër shqiptar. Po dëshira më ka një gjithë pohon në avër popullit, se për te i kam kushtu për hirët madhët sa, se gjithë kanë shtetë madhët, për sa shtetë, për me shërbi popullit. Kjo vjesht ka qenë bekuar nga Papa Francesku për shqiptarët, shëtërimi i Non Terezës, shpallja e kardinal Nderi e Dom Ernestit dhe lumturimi i 38 martirëve janë një dëshmi e pastër. Dom Ernesti thotë se Papa Francesku ka gjetur në Shqipëri një tokë të vogël, por që mbarte ato vlera që zorse i gjen diku tjetër. Të shtikton fakte edhe shpirtënore, por edhe lartëshërimi shenjtat papë, që ka një simpati të madhe për popën shqiptarë. Se kur ka shkjer në tokën tonë, kur ka ardhë në tokën shqiptarë shenjtet papë, ka pas një ngrohje të madhe mikpritjet për i zënë riut, për i vëdhejsave, për i kusë qëtë me emën shqiptarë. Edhe harmonia fejtare, madhe janë atë studius, tërtitave të bërnisë, të bëjarisë, të shi, nështë dumë që me ludu vetin, po më ka ndodhë me hangre, po këmë shumë vende. Të Evropë që e jashtë. Mikpritin e vorëvin, një popull e vorëvin, me zemër të male, me mikpritit të male, e kene na vërë rralë që jenë të kënë. Atëherë, të e paket dashnin fetare, mikpritin që të anshme. Edhe faktorin që, si katolik, Shqipënja gjysë milionit. Në qitë ka shumë martër, e me pas popull i fej ka gjallë, si katolik si musulman, me fej gjallë, e shëfë dhe më thanë, nërtimin mëral, shpirt nërti popullit. Bile, nduket se kam një që i ka thanë, se Europa do të marrë shamën për popullë shqiptarë, për traditat vetare, për bashkëtesën vetare, për vlazimin. Nga të gjithë presidentët Amerikan, diktatori Enver Hoxha, kishtë anatemuar më shumë Kennedy-n. Arsyeja nuk është e vështirë të kuptohet, te Kennedy, diktatori komunist dhe jo vetëm ai, për dhe të ngjashmet e ti, pa një lider karizmatik që në pak kohë u treguai aftë të krijojë një frym, jo vetëm në vendin e tij në Amerikë, por në mbar botën, një frym të shpresës për progres, paqe, mirëqenie. Kennedy, krijuesi i kësaj fryme, ishte presidenti i parë katolik amerikan. Kur u vra presidenti Kennedy, Papa Pali VI u bëri thirrje priftërinjve katolik në të gjithë botën që të mbanin mesh për shpirtin e tij. Kjo thirrje vlente edhe për priftërit në botën komuniste, për te i perde së hekur, për Papa Pali VI nuk priste që dikush atje ta bënte një gjë të tillë. Në të gjithë botën komuniste një mesh e tillë do të shihej si një akt politik kundër regjimit. Por një prift i vetëm në të gjithë botën komuniste, Dom Ernest Simoni, i quajtur Troshani, vendosi ta kryente obligimin rigorozisht sipas thirrjes së atit të shenjtë, duke mbajtur një mesh për Kennedy. Për Kennedy ishte triap, para ishte mytë, vera një Kennedy në Texas atje. Pali 6-7 papë, orënë e tanë vështë të posë, më thanë, ka 3 meshë për shpitën e ti, se pari president katolik, romak. Unë e vjevëm në antrash, e thash me shtanë, po fjale e së për entusiasmit, që më thanë, bukuri, por në rakuzat, kërësore ishën të suspekte, që ishën dyshime. Më thamë, kam banë petë ke pare 10.000 vetë në leshë, kam banë petë ke të më tjeranë, mojë dhe majë, zërës pa përlyme. S'kam po gjantinë, s'kam pas pëse, kam pas. Ma në vinshin... Ka shpjegime të ndryshme për kuptimin e fjalës kardinal, dhe një nga më të besueshmet është se kjo fjalë ka kuptimin e shtyllës. Në qoftë se është kështu, Dom Ernesti u bë kardinal atë ditë të vitit 1963, kur mbajti meshën për Kennedy-n, duke qëndruar si shtyllë e kishës.
Don Ernesti i dinte mirë të pasoja që do të kishte për aktin e tij për shtetin komunist. Ky akt ishte krim i rëndë që dënohej me vdekje, edhe Don Ernesti shkoi me vetdije në martirizim. Akti i tij e habiti regjimin komunist, atë sa i nuk reagoi më njëherë. I gjykuan në emër të regjimit ateist komunist dhe e dënuan me vdekje. Regjimi vrasës nuk do t'ja kishte kursyer jetën në qoftë se nuk do të kishte pasur më tej frikë nga vdekja e tij. Regjimi u trëmb se nëse do ta pushkatonin priftin katolik që mbajti mesh për vdekjen e presidentit Kennedy, Vatikani do ta bënte shenjtor atë. Dhe pastaj, Shën Ernesti i Trushanit do të shndërrohej në një simbol të katolikëve shqiptar, të gjithë shqiptarëve që donin çlirimin e vendit nga diktatura komuniste. Prandaj regjimi komunist ia ktheu Don Ernestit dënimin me vdekje në dënim me burg të zgjatur. Don Ernesti vuajte në burgjet e komunizmit, edhe aty kryente ritualet fetare detyrës së priftit, të cilat në fshehtësi nuk i braktisi kurrë. Kamp në burg, dhe më thënë mesha, ju e dini se duhet vena dhe ostja. Kishë një profesor të më shparashtë, i thonë, djali mi fërtë mësulman, i klasit pare, edhe tjere profesorën mësulman dhe katolik. Shkojtë me bletë rrushin, frigoriferë, pas ka kanë atërë në Tiran, pësa di shumë në tim, edhe e shtyru së rrushin, për ven, së kundë të më vitë, thomë na, për halë madhë, ku se ostën e bëshëm që në fërnatë vogë, se kishëm aty më ranë i kam fërratësat për me bandë me të njëllë. I latin, për pare njëzë më nështë që ishën edhe ishën fjallë e pa bukën me folë shpimi, për halëta, për indjeranë së prejmë. Unë të thamë mishën, ata fabishim që shëmë dy pa, të në të shku latërkaj, për fesë që kishën, doktor, të inteligencës. E kështu kam ba. Kam rëfyu, por u mëndërëshe që mas me vafru fërst që mës të kryoshe ma nejë që keni folë. Mas me manë qafës, i kam nejë gjithë manë lërgë. Ma me kam banë dhe punë të bëjshë edhe pastimin, i detyrum 18 orë pastimin e kampit, 2 kvintal plena, me la, me sësi batë asë kushë me thanë, i banë të të banë. Gjithë ishin të mirë, por më thonë ke vujtë, kanë vujtë djenë të ri shumë atë e personë më atë, të këtë e këtë kjartë, të i plasë në vagonë, në medjerët e të anë, më uri, e ka një më zotë. Ashtë një eventualitet një njarë që fillon, ashtë një shka fosë të një orë që të banë me harru. A i nuk kërkoj lavdi për gjestën e ti të vitit 1963, ndonë se tjetër më i shkathët do të kishte bërë i famë shumë në botë, si meshtari i Kennedy-t. Don Ernesti nuk shëtiti në studio televizive, në përpritje nuk i ra në sy pushtetarve që të merte dekorata, as kusht më tepër se ai nuk e meritonte medaljen deri kombit, por ai nuk e ka atë. Vetëm në 2014-ën, ai dëshmoi publikisht para atit të shejt në Tiranë. Megjithatë, Don Ernesti nuk i gjykon askënd, madje edhe i fal të gjithë për vuajtjet që i shkaktuan, duke u kthyer sërish në një simbol të vuajtjes. Ai gjen dritë edhe në errësirë, duke shfaqsuar edhe miqtë më të afërt, të cilët nuk u kursyen ta shisnin tek regjimi i kohës. Duhet me arsyetuar njëri i fortë, kushtet psikologjike, kushtet familjare, edhe që i tha, faktor kryesor që përsaktoshin e shtypshin në vullnetin. Me sigurit, plot, askush, janë të pak të ata që kanë bërë me qëllim, por
rrethant e tyre. Nuk duhet me i bunë dangë në kuj. Halës i kanë dytëru, por në kishë halën tjetër që unë u dënovë së dënova, edhe në rrasë që ata më shpifshin, u dytërushin që me i baj shpifshit, me i thanë pa, për me pështu se nështë a i fushën malë, këtë malë. Dhe më thotë e kryetu që ti thuj shkjeti, a të kaput malë. Zotë i faltën të tanë. Vetëm nuk duhet që gjëmboj kush nesër, se e pata për e të ishtë, apo e pështirojnë këtë dëmë. Ne ishim në parimet e Krishtit. Krishti atë njënë të jeta, për atë që e besën, si katolik, edhe shumë kush. Për anë e nga ka thonë, parimi parë hinarit, jashtë, falën janë mishtuji. Në shkenë janë mishë, po në rrasë që në shujnë janë mishë. Duhën janë mishtuji, lutë në për atë që u fyë u salvojnë. Shpërbimi ju është e pamatë në mërdin qëllore. Këto është pika e parë. Për anë e nga jemë dëtërumë, mu lutë, me falë e me dashtë. Ma në kështë që ka shkënë në atë zotim, se në pyjtje, një jetën në birë uskurishëm, njërë që ishte hangër pje në sahërë të onë, të onë i shkretë për hatë është tjëmaj, në basënë bëllë në mikrospijen, se më zeshte në natën e krishtinëve, që të ishim në atëherë, nësë kishim e drita në barbëllësh, atë i kumë, në basënë këmë një fjallët. Që a thoti, si e në rësët kapërën, për krishtinë, thamë, i pa daj, për jemë vladë që më thanë jetën, për krishtinë, për shërbim e popullit. Po përthesh, përthesh që të jurë të e për koftë, që të përnë, që të mirë ma mirë për djeshën e popullit, për gëzimin e popullit, për bukën e popullit, për drejtët e popullit. Kjo ishte. Këto, pas kanë shku me sa duket në veshën e të malit, a i mas, në thot një majër aty, në thot që e falë në këtë prejshën të ujë, për me njën birusa, dhe që nuk ashtë në mike betu, për ka eduku tjertë. Në sa duket që arë ati të malit, që më gjasët. Të është për tortura, e dhe në zotë, se nuk është të, janë pjesë si negative, s'kam qef, asë në diksion të ashpar. Se këshin qitë edhe dje, këtu në panorama. Zjarë kunder të mërë, asë gjithë shka do pahër tina. Pahër në herë, pa ta shimë mësh, aty në shimë, për këshu këtim, edhe kërë marë të shimë. Dytën herë në spaqë u bënë revolta. Vetëm unë me shtarë atje, kishin që akuzat njerëzit për mu se i këmë qurë. Unë të shëllu që u bënë e marë qafë mitë, gratë në shpinë, familje të uja, se kënë është një problem që shpytë kush më këtë përmën. Unë të shëllu për të njerë. Akuzat ishin kanë, si më kanë thanë që unë, dhe do më rëzikar që u peshë. Vjenë Feshoshej, Ministrë Vëndëshëm. Më ladhën 3.000 vetë, tanë për Bosnë të atje, edhe më thotë, kini shku, thotë, letra për domërnesin. Për domërnesin, thotë, janë të gjitha të kontrolume, e për letra të uja, folin Shtovanë që ajë, i qeshin mrapa, mraj shpatlat, me sa duke që kanë dënu, dhe me të mënu se kanë pa mënë revoltën bashkë me 12 djerën katolikë, të më nëmë, duket për një me ekstrem. Se thonë që nësë më ka të nuk është kërë kështë atëmë. Por e më vrajë shpatë, i madhë zëta i më pështë jetën, përsa u kuptu atëmë. Fështë që e, i më është akë, ju se keni jaftë, jo, ka vjetë. Diktatori Enver Hoxha është zanafila e vuajtjeve të klerit katolikë, por falja është kryefjala e besimit edhe në këtë rast. A i ka falë Krishtin kërishë. Parë që iris, pjene shumë të faqën. Falë jasës ti në që ka bajnë. A i në ndjekës të zbatru se fjallës ti. Krishtja zatë, shumë është e pamatën. Përshëm të njallënës, se gjithë feja është me të njallën. Se sa buku të jetë feja, po kjesë nuk është njallënës. Mas vdekjes e lumnja pamatën, atër është e kotë. Domë Ernest Trushani ngrenjë alarm njërzorë, për të bota pu largohet nga Zoti. Në posazi, bota largë Zotit. Nuk është gjithi që vetë Guaj Zotit ka thonë, të rënimi, për dënë me nërtu botën pa Zotit. Të rënimi, e? Se atë atinës janë një gejë ma fër Zotit.
se më dhanë të nëshme që janë. Gjëse cire, mu përnu, mu përmi së parat ma nëzatë se e nëmeratës në të kabri kapit zvesh, të tanë flotë i kresh e kënë të nëmurën paratitem. Në kujtojmë se bëjmë betë na, jo së bëjmë kërgjëna. E ka shkume, atë gjënë sanë që shkume. Gjitha shkume në vetë me vepër të ora. Po bëjmë të mirat, kena shpërlimet. Po bëjmë të shkijat, kena në shkimet. Po diku shtot, zoti ashtë, në filozofi për shumë, kur bëjmë më të rogi. Faktori kërë shtot zoti. Po të ora ka rrinë maj maj zoti. Rruga ashtë më të në antë, në rrumëllak. Së më thanë. Vjen dhe tura parë, vjen e dyta. Nuk shofit një anë tjetërën. Po shkën kujdesh, hasën, rëzohën, e mesin dekun. Ka pasaj zote ka shku, jo marë, jo, ka shku më ndë kërës. Për në janë tanë, duhet me se nërse vem parimin, se ka shku zote, vaj me dhe të banë, zote ma fajtori ma i madhë qëta krimi që ka bota. Tu duhet me këndë kjartë, katolike, musulman i madhë i vogër. Zote jashtë gjithë më në babë, në rëmorë në pekatorës, se flasë me kam një mësu me termat autentike që kemi shajtë. Nuk e du të kemi katë nërë, të këtë pëndojë, kush të kjoftë, se Krishtë babi në gjithë në zhjimit. Lutem për herë për shqiptarët ta gjenë rrugën e drejt është mesazhi i kardinalit Ernest Simon Trushani. Feja nuk është një ideologi që mësohet. Doktrinë, aja, mësohet, për bazët e melore është e minatyrshme. Njeri a kryuje për Zotit. E në të kryum, jo mu kartë më dhe, po për lumit pa matë, luma i që dhe sërë. E është një forcë e shpirtë të shajtë që dikot në zemët e njerëzve. Faktori kështë që në arrestu në ishë se tanë rinia, paletë të më shumë, tanë në kishë, tanë meshë, tanë katolikë e mësulmaj në vanë të veta, natyrës, qëllimit të malë të shpirtët, edhe pak si influensë në popullë, se lutjet, si banti që e mdallë, kur na jena luft i dërishke të gjithanshme, tanë rinin. Të kena ndjekë, për pullë postet, zë fjallë që ke forë, e zë otin që ke ba. Unë kam ba ato për me në modike, e thamon. E kena është arsfjet që feja është shpirët e shajt që ishtë një të zamët e njerëzve. Kush është i ma, do të i shëptori gjithve. Do të nëlloj, do të ketë bërtytet e fëmijës. E po së bëndë pasë të eshte fëmija, s'kini për ti, me të një qëllare. Përplan e ka pas një ma madhja, është eshte ishte shkërë. Shkërën për nga të qëtë e Chicago's, më kanë që u të djerën ati që që në shakë katë nërë të që me patë në të në botën pa. Qërë me që një tonë. Pas lekë me falë të botënit, shkërën Libën Jesë. Kena Libën Jesë, kërë papë, Libën Jesë, ishte ta shakë shpija. Ta në bërë e bëka që ka banë. U dukëme. Ta me kujdeshë me matë madhë. E në mërët, e më thonë, gjdo gjënë që banë të në tërë, ka me dalë në drejtë. Gjdo gjënë që ka mu hindë në ndhej, do të dalë për mjë dhejtë. Gjdo gjënë kënë me pojnë në vesh, do të dalë për mjë dhejtë. Kujdeshë. Ashtë pas fjera madhe e shpirë të shenjë, që pas fjera dhe primet të ora, shalën të mira, për luminizohet, për me dhe mund të gopit, për me varë në nëvitarë, aty në qivun, që të në qërën kojnë. Shnit e mamën të gjërëve, me njëpë zëtë, me edash mamën të zëtë, e mu se ke viku për një tjetër, me edash një tjetër, me një mu një tjetër, një në kjëve për të zëtët, në apre tjetë anë shumë. Në në kjëve të nëzitore, që një zëtë të zëtë, që të mos të rritë, që shokin të rritën pasatis, moralit, e dashnis, me edash në në babë, me shkët në kënëvarë rënë, që kënëvarë gjaja, kërësore, e me përhapë dhe Dom Ernest Trushani, kardinali i dytë shqiptar, martir i gjallë i Kishës Katolike Shqiptare, një person si të gjithë ne, por që përcjell mesazhe të forta për të gjithë, për politikën, për shoqërinë, për çdo brez për mbarkumbin. Ky është kardinali i të gjithëve.